të gjitha informacionet që po i kërkohen, po i plotëson. Kështu Florendra Musa, student i vitit të dytë në shkencat kompjuterike në Fakultetin e Matematik Natyrore, ju bashkua peticionit. Ai e qindra djem që studionin e drejtimet e tila nësën këtë iniciativ më shpresën për të përfshirë në bursat STEM të cilat ndahen nga Ministria e Arsimit për të motivuar vajzat që studionin në fushat e shkencës, teknologjis, ingjineris dhe matematikës. Bi 50% është përfshirja e vajzave në fushën e teknologjis, që do të thotë që edhe meshkujt kemi nevoj për një loj motivimi. Dirë më tani është hopur peticioni dhe kemi mbledh bi 300 shkrime. Ramusa bëri të ditur se mos përfshirja tyre është diskriminuese. Po, ne konsiderojmë që është diskriminueshme. Nuk po themi se duhet të ndohemi, por edhe se djemët e meritojnë këtë lloj burse, se të ruajmë të vijojmë disa kurse, për shkak se të kalojmë me një rezultat sa më të mirë, do me thonë provimet, që të kemi një sukses shembullor në Kosovë dhe jashtë Kosovë. Të njëjtin mendim ka edhe kolegu i tij Endret Alushaj. Për shkak shpenzimeve, për shkak mbajtjes së kurseve, edhe si një lloj motivimi për neve që më vazhdu. Me mendimin e veprimin e tyre, po pajtohet edhe njohësi i arsimit Jonas Salihaj. Është pak diskriminuese, sepse në kushtet njëjta, ndoshta do t'ju jepsha përparësi pak vajzave, dhe se për shembull po antohen me pikë njëjtë një djalë dhe një vajzë, do t'ju jepsha përparësi vajzës. Përshka këtë barazis gjinore. Për dalem nga Salihaj, themeluesja e levizjes feministe studentore Anita Mjeko ka argumentet të tjera. I kishë privu nga e treta për me apliku për burs, atër na kishëm thonë që saja është diskriminuese, sepse nuk pojau ja pas një burs djemve, nuk përkan as një mëndësi, po shtypen edhe kitë kjo bolë që ka mujnë ata me argumentet që mujnë me ndërtu në bikto. Për bursat për STEM, janë shumë mirë të specifikume që qëllimi kryesor i tyre është përmirësimi i lidhjes. Të shtatë ka provuar të marrë një qëndrim nga mashti lidhur me këtë situatë, ato të merren parasysh kërkesat e studentëve, mirë po të njëjtit nuk thyen përgjigje gjatë ditës.